Munir Nasruri, baba i futbollistit të Barcelonës dhe Spanjës Lamine Yamal, është goditur me thikë të mërkurë në një parkim në qytetin Mataro. Lajmi është konfirmuar edhe nga gazeta El Pais, duke shtuar se janë arrestuar tre persona për këtë ngjarje. Sipas të përditshmes La Vanguardia, Nasruri ka disa plagë, por nuk është në rrezik për jetën. Dyshohet se shkak është bërë një konflikt i mëparshëm që ka përfunduar në sulm etik. 36 vjeçari Munir Nasruri është me origjinë nga Maroku dhe ka emigruar në Spanjë.